Ky emision u mundësua nga Tribuna Channel, po takohemi edhe këtë djelë në emisionin tonë si në shpe. Ju e dini tashmë, kjo orari zakonëshëm, 5:15, këtu në Tribuna Channel, gjithmonë me mua vetë të këndshëm, me receta interesante, të lezeshme, unike, por edhe me bised interesante me mësafirët në studion. Pa tjetër, para se me zbëllu mësafirën e po, dhe shta me falenderu sponsorët të unisë prej Appetit Group, Ecos Group, Egi Group, po ashtu edhe fëshotën, e famshme, e financume apo e përkrohen prej USAID-it, Ministrisë e Bujqësisë dhe Agencionit të Ushqimit. Shio djallë për vërtet. Kudë që është një logën, lejeni sepse i ndimon e gjitha të akumer të Kosovar. Më shkëtarojnë të akumerin e cilë është djallë i përvërë 100% nga qënë kërë. Kërë jemi të qënë qëtë, kërë jemi të kjo pjesa vendore, këtë rrë dhe kemi ne këntar, i cilë pandirë që gjithë kohë në arë me randevu neve, po ashtë të emision si në shpeja dhe gjithë në sakë, gjithë shikus të Tribuna Channel. Robert, mirë se vini. Falim derit për ftesën, mirë se vini qeta. Mirë se vini nga unë. Falim derit. Si po ndihesh? Si në shpe. E mirë shumë. Si në shpe, ku ka bashkë. Përgjizja duhet. Pas këtë buas atmosferën si në shpe bashkë. Mirë. Rene, pëse se more? Rene, tash edhe pak buhet gati me flejtë. Jo, është e vogël. Është e vogël për me. Alo se kemi qitë kështu, po mënej kërkon... Publik. Publik, po dhe nashta kur të rritët. Së përna bërtet të pëse më këne qitë ka është vogël. Një që edhe se ju këtë verë me këne gëzhë, në gëzhë bizë, apo... Po, po, është që kjo koha, që kjo... Para sezonës, adhe në kretë me projekte të reja, me... Para se me fillu koncertet, se koncertet fillojnë prej avës tjetër, pi 5 metrit. Kështë që jemi kret konkurenca o qaqe madhe, që të është përdut me najtë gati projekteve edhe në miqit një mas një. Mja bo i zmetin. Mja bo i zmetin, po. E, jëmë konë këgja bezi, po gjitha kohë në ardhë. Super. Pa të zëmë të dy tjene këntarë edhe të edhe nora këntarë. Një bashkëpunim, a e kini mes veti, së po folë zyrtarisht me një kongë ose diqka, po mra pas skenave, sojnë i moni një një tjeli? Po, unë edhe para se me dalë këndim, këm qenë muzicient, që thojnë Shqipni muzikant. Gjithmonë ku menu që ata i thojnë muzicient, e na muzikant, ishen e kundërta. Po, edhe tu e marë parasyshëm edhe me shkollë. E i këm dihmu shumë, kemi folë rrëth muzikës, do është asëmi me posë shihën e muzikës saj. Të njëjtë. Njëjtë, po mu i mindih mu profesionalisht tonalitet, a për diçka, dhe nëse mundet me konë një notë, ose me qenë ma poshtë dhe se ma naltë, nuk e ka atë efektin edhe në, kështu që po shpesh i kom dih mu edhe folin në stop. Par. I keni dy stile, nuk po thonë kryesisht ndryshe, po... Paj po, po unë e kum punu një kod gjatë muzikën folk, muzikën populore, edhe tash po mënej, ka ndru stili, edhe këtatë populores për bojmë pak këngë ma moderna, edhe me bita pak, me ritma pak ma modern, së do me thonë që edhe na nuk dim mu me dërnizu, po stili është ndryshëm, ka gja. Në falem edhe ma herët, mu... Diskutum për muzike dhe për zhallëve ndryshme, pa ashtu dhe shushnia qa po mbuin edhe qa po jupe qa ma shumë. E pojnëm një detaj shumë interesant që rinja kosovare apo rinja shqiptare këtë ku po e gjenë një knatësi edhe me plot kongë shqipe që janë, dhe kongë shqipe i këndojnë plot këntarë që i gjuhë dhe plot jirë, edhe bendit për ashtu, një ku nuk kongë shumë trend, nëse s'ka pojnë. Gjënërata jemë, gjënërata jemë. Sa anglesht në ngu, veç
bende ndryshme botërore, më thonë i kemi ik asaj, jo nështë a kemi ngushtim, po ju në qitë mas, apo në gjithë, është të gjithë, ja blenë një kompliment është edhe komplet e stratës edhe gjithë artistëve të rinj. Është e vërtet. Robert, para se me fillu emisionin, diskutum për një fenomen që është një fenomen shumë i mirë në këtë kohë, e diskutum kohën temë dhe në kohën tonë, një gjenerat kërë kemi dalë pak ma shumë, kemi ndëgju kryesisht muzikë të huja anglisht, që më dhjë një hitet të huja. Ta është kryesisht rinja, edhe komplet shushnija kosovare, që ka pun pëlqenë në për shumë lokale, ndryshme, klaba, kafisha, po, si po, po. Boni neja, po ndëgjoj muzikë shqip, kryesisht shqip, edhe 95% me shqip pimane gjitha të repertuar që kemi. Po, është e vërtet, së të mos gjeneratës tem, shansa s'ke pas ti me Melshuna i Kong, edhe pse dhe në atë kohë ka pas, qëto grupe që e jo, ka pas, minaturje, se në është ka pas marokera. Jo, sot është muzika, së të mos e reperave, hip-hop, R&B, tinglon si Melshuna i Kong të Amerikanve. Edhe kam thonë që minjen mas Amerikanve shqiptarët, janë reperat më të mirë dhe me muzikën më të mirë hip-hop. Kanë qenë deri vonë franqezët, po më të mirë se franqezët të bujnë. Më kupton, kështu që sot svrejet veç më koncentru shumë, atë në tekst se kështu në bita, në kësi sene, nuk ki shansa me vrejt, në sen që ka diqka ma keqë se kong të huja. Kështu që jo 95%, po 100% edhe në diskotekat më të përveç hip-hopit edhe R&B-s, po dhe rrymë atyra. Edhe rrymë atyra, po. Po ngojnë, adin s'ka për para muzika popullore, ngujnë veç ne përdo dhe përdo sala, kështu ne përdo restorane, që shënë kumë për para me tavolina, me kanë shku qifte. Sot janë gjitha qytet i Kosovës. Bajramo, se për vitrinë. Po, qashta, dhe në ke bo rezervimin, me gruje dole aty. Mirë tavolina, mezja për para, edhe do kanë këtarë njoftën të Kosovës që janë, edhe sot knojnë ata, knojnë sot veç ne përdasma. Se i kanë bodo vjetë, tash ka plet kanëktarë tri edhe kanëktare treja shumë talentum që kënojnë në për kafiterit, në për kafiqat e gjithdo qytetë Kosovës ka me organizojnë edhe muzikë live. Pa. Po edhe në pauz, kur shën DJ-i, DJ-i shën hita Shqip. Pikrish, pikrish dhe muzikë. Kështu që ta natën ti këngënve Shqip, aty këto nëj hit që jo që del vongështu nëj Rihanna, nëj Beyoncé, nëj sen, e lëshojnë. Edhe ajo nuk e prish atmosferën heq pi muzikës Shqipa, më këtën qash lirët mirë. Këtë fenomen akon vrejt, për shumë kërë shkeshëm, ose kërë këshku në Malzi, ose në Greqi, si të mësë Grek, gjithmonë kanë dëgju kongë të tyna, në 90%. Muzika në tyna. Se cilën radio që kënë qu, kongë 90%. Po, qash. Repertori kongëve tyne. Po, tash është e kunder ta, të kalzoha një kohë tem, unë e komplet në leta, 3.000, në kom me anglisht. Qash. A e këngu pak bende, a jo. A ka të bëjë kjo pak me rjetet sociale, me teknologjinë e zhvilluar e këto parë? Po, qysho, qysho. Po edhe gjeneratat e reja sot, na e në rritë me qiftelia, me muzika shqip, me klarineta, me tupona, me defa. Edhe sot e pëlqenë, po e pëlqenë, thasht, na e hengë. Në është të mundësh me thonë, është një tjetër nivel i të bëmit muzikë. Po ta të regojë edhe një senë, për shemëll, para 15 vjetë, në diskoteka jashtë Kosovës, në përket Evropën, ku kemi shku, kanë qenë këto kombinimet një reper edhe një kanktari popullores. Kur ka dalë kanktari popullores, ketë janë afru edhe ketë kanë valzu që aty të offer stage, offer beat. Ka reperat ma shumë i kanë mojë si rasë social. Po, adi këpër i kanë mojë, po, ata u largueshën me një, po. Sot, si dhe... është e kundër ta. Po, e kundër ta është. Ketë afruon të stage edhe knojnë edhe një atmosferë si me shku në e koncert të 50 centit, ka ndryshu senet shumë. Edhe bëllë mirë. Po, mirë, super mirë. Pa tjetër që mirë. Sinqerisht, po mirë mirë, për që të bëllë. Edhe plot shqiptarë që jetojnë jashtë, kanë ta shoqni të huj, se jetojnë në Zvicër, e se cila shoqe për shumë e kone shoqe zvicërane. Edhe ajo i bon follow ketë që ta kanë këtarë të Kosovës, edhe ngërë muzikën, ketë që të hitet e reperave, në përkere i kanë, e ka Zvicëronka, e ka Suedezia, e ka Gjermonka. E kemi pas në një rast shumë
Po, të të drejt për drejt, ka qenë një Gjerman, ke kënoj ki kongte, për shembul një kongë caktume, e kënoj ke si me pasim shqiptare. Po, bilohen interese ke për... Qka do me thonë për tekstin e kongës? Po, den, se dhe për këtimin, a vishet e kam super men, se të janë shumë shumë qatë. Edhe dalin e për diskotekat shqiptare, i marin me veti. Edhe verës, kanë fillu verës, kore gusht, plët këm njëftu. Po, vinë këto, po. Në aeroplane, edhe në qytet. Suedez, loj, bora, i shqiptarës, shonca s'ka me kërë, i shqiptarës, kërë, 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 ho tha, gjdo verë vi. Dhe e kam shokun e ngushtë, kam shqiptarë, dhe gjdo verë vi, këtë më pëlqenë ma shumë se ku duvsh dikon me shku në për Evropa. Mi, super, mu për pëlqenë edhe kjo, për mënoj si trak, është zhenu tregu. Më thonë, nuk kemi ma një trak që rukonë vishë në Kosovë, ta është ki një trak edhe në Shqipni, përveç diasporës, jem të fanë. Po, e keni zhenu tregun tash edhe ma lakë se Shqipnia. Pikrisht, jo, jo, pa tjetër. Po, veç përpora e nga konë që në Maqedoni, Kosovë. Edhe së dhe mos populore, se dhe ma shumë kam pas punë dasë ma verës, Maqedoni, Kosovë. Tash, Shqipnia ka, së dhe mos në bregdetje, në disa diskoteka edhe jenë qelë rukët, së dhe mos për këtë muzikës ma moderne. Dhe në gjdo natë jenë koncerte në për Shqipni, Kosovë, edhe është Që është ndronë ti me koncerte këtë verë? Pa e të e morë për asë që është tash vera e tretë që ku më dollin e atë verën e parë s'penjemit, se më doll bashkë në verë i më doll me kongën e parë, në qeshorë pa të doll. E kështë që kjo është vera e tretë, mirë është super, për mashallah. Ok, super. është mirë, se unë e thash për kënoj edhe në për këto kafiqat, edhe në diskoteka, edhe disa darës ma, jëmë kështu si musafir speciale, dhe ma për orës 12 dheri në 2, ku është se tash repertuarin e kom pak ma modern. Okay. Pri këtë hitat, këtë kongët e gjdo kangëtarit të Kosovës të Shqipnis, i kom putë mrena... Si remake-a... Pa i kënoj stilin tem, po jo, që ato kongë që janë, veç normal që ma si kom qenë edhe vetë muzikant edhe jëmë halo muzikant, normal që e kom bentin e kum su qysh me më përcela, kuten, mus me përndgja se cili grup muzikës populore veç dalën të kanktari, se muzikën e kanë njëta, kuten, e imitojnë njën i tjetërën, që të edhe një stil tonin. Unë i kam pak bitat, se mas i ta shka me full band, shkan veç me një synth, edhe me unë e violinist kam me veti. Kështu që ritmat jën pak ma modern, se rinia ka që edhe sot këtë këta repera që po bojnë remake-a që po bojnë shkojnë për bojnë do kongë këtë vjetra që jenë kongë, po që po bojnë veç bite, po. Ma ritmik e kongë? Po dhe, moj hati gje, ajo është amiku që para 30 vjetë e ka kënua ajo me death, e kombinove mirë me një bit, mirë, se s'kof, adin shqiptar, s'kof mi shqiptar që se ka një ato dikun e për internet që atë kongë, ja ka kënu gjyshe, ja ka kënu dikush, po, ati me def mja buaj s'ullo, që ja bën një bit mirë edhe rezen. Që që në ketë qëtë repertuar që kom ketë qëtë kongë, që e bëj qaqë mirë i kom kombinu, nja kom gjithë venin, edhe mës mu bo monoton me një ritëm. Thash, më ka një mu shumë që kom qenë muzikanti më konë mrapa, edhe i kom po tanë kohën, apo bo zhvajati me një ritëm të shotës një orë, ju lodhën kom, se shqiptarët këcenë. Grekët se kanë ato, grekët së këtë cengre, grekët rinë, tavallinë, dhe pjatën, tri kongë të shpeta, një kongë e letë. Të na, bune e onole, vallë dhe leve, se s'pa s'ka lidhje. Ose do, s'ma s'ke shumë i një dhe. Po, dhe s'ke shumë i, kështu që du t'mi dita dhe një gjysore ritëm të shotës, ma ne e këthen në arabik, ma ne pak 7-8 ato gajdi, që janë tanë kun, nësë me lonë, si një DJ i mirë dushme kore, dhe mësë mu bu monoton. Po, realisht edhe janë këngëtarë, po noj e për cilën atmosferën. E për cilën atmosferën këngëtarët, po nëse pritën, thot, me ndru, hajtë me mës t'ja ndrej, adin, alë nashta bashkë që tërku t'ja ndrën, dhe e zëve ma shumë, adin, se ljodhët valja, vish një ritëm, vish një tempo, kur t'ja unallë tap, edhe këtë një diçka tjetër, që aty dhe e zët edhe ma shumë atmosferë. Cilin shtetë të Evropës e kështë vequ publiken, të mune që, kryesisht shqiptarë, diasporës që kërë? Së pëdin, nashta Zvicra, për shkak që i kanë kushtet më të mira, rrugat më të mira, është vend më i vogël. Edhe ju shqiponjat pak se shumë. Edhe po, shqiponjat, po, se Zvicra, ka gjithë tash kone fundit o të përmen. Po, tash, i kanë kushtet më të mira, dhe është vend pak më i vogël, edhe adin, ku gjithës është për tash 70-80 km,
autoban. Po dhe ofre kanë thonë. Thashë mos përmenim emrat diskotekave. Po. Që 20 vjet me funksionu diskoteka çdo premte të shtunë. Po. Është një sen shumë i mirë se çka. Ai është tradit mo. Tradit. Ato janë rrit gjenerata gjenerata. Të shtunë ka 1500-2000 vjet, mund lehtë me kalu mirë edhe mu bë bashk çatë, se çatë në valle ka pak prekën, ja jepni numër telefonit. Ajo është po. Është si ti e sende bash. Bash ashtu, atë se ti nëse sjell diskotekë, nëse sjell ai kafe përpara ku do klubet shqiptarë kanë thonë, po aty në mbledh këtë plec. Po dhe si lehtë. Se ato mbledhë të LDK-s, pa dhe ashtu po. E kanë mbledhë 3%-shin. Tash në diskotekë apo thon çdo premte shtunë, ka qash atmosferë të mirë edhe publiku e njën vetën si shpit vetë, se e në 120 vjetë. Ne për këto venet tjera, në Gjermani, në Skandinavi, pak ma hapë. Oshtë qelet një diskotekë, mshelet adin, se a po, si kanë të tënë dhe, po, s'ka stabilitet e në ashta që ato e kësha vequrë Zvicrën. Po, rinore 4. Kemi arona, po thashë mësë. Ja, s'ko lidhe, ja, mërë. I mërë kur është diska e veçante dhe kur është që kanë kontribu. Kanë kontribu shumë, dhe se që kanë kontribu shumë, dhe se që kanë kontribu shumë, edhe e kësha vequ shtu për ketë Evropën, rinorën 4 edhe Zvicrën. Super. Publikën e Zvicrës. Që shëndroj me projekta këtë verë? Me projekte? Jëmë vënu ko gja shumë, po mëne s'kom plesu kur gjë prej janarit. Edhe, kjo me një arsye apo veç? Po, thash kur je muzikant, kjo gjë ma problem. Kur je këngëtar, ja lën producentit edhe adin i beson. Gjema kongë në tekstin, hajt. Kur je muzikant, pengon diçka, sot ka ndru muzika. Sot adin s'bon me filozofu shumë në orkestrim. Thash ritmi mirë, edhe kry një tekst i mirë, një refren të mirë, vynë me gjithë. Unë si muzikant e qatë shumë kom ngu muzike, një muzikën klasike, një muzikën e lehtë, serenadat, edhe të përzijën koblat ka paka, po kuptan. Kështu që fillon edhe një përzi producentit, edhe një vla e kësha boqë, ashtu e kësha boqë, ashtu, e po merë shumë kohë me orë dherit e një projekt. Kështu që ku më vendosë, mi alon dorë atënve pëlqen, se anje e mes pëlqen e lehtë. No, mirë. Kështu që unë e dola me një kongë para një ove, edhe tash shumë frikë. Deri të mesi korikut, kështu që për një hap, i bjen me dalë edhe një kongë një projekt tjetër, është pak ma moderne edhe është bashkëpunim. Nuk e kom nëj me kështu me këta pireperave, edhe pse çdo është me bo një bashkëpunim, se që është të poshkojnë tash edhe një i folkut edhe një hip-hop. Po me, e kom me këtë producentin tem, Nertil Marinën, që ka bua dhe kongën e Norës, sot kom dashte, ma ka bua kongën të parë, ato mija që e kom, mëne e ka bua orkestrimin asaj. Idealë shumë talent, edhe më ndej pishtatorit normal që jëmë të punu në album që sa ku, një album kështu live me kongë, të kangëtorve tjë që të kongë që apiknej në për koncerte, du mi pas me një CD, kështu një orë program. Super. E përmendën orën pak ma herët, a ju ka ndodhë, po besoj që ju ka ndodhë, po sa shpesh ju ndodhë me qenë të dytë bashkë në për koncertin? Në ka ra shumë shpesh, edhe për para si muzikant kërë jëmë konë, që këmë punu me Sinonin, Vlasaliu, 20 vite, thash kanë qenë të dytë me një menagjment, e kanë pas një menagjer, që jeton Dauta i në Gjermani, që ka qenë menagjeri poezi këtë estradës, si Shqipni, si të Kosovës. Edhe ai ka bua të kombinimet për shemën. Të premtën, Sinoni, Nora, të shtunën, Meda, me stupcat, adin i ka bua kombinimet që ashtu e për këtë diskotekat e Evropës, diskotekat shqiptare. Kështë që në ka rohë shumë shpesh me kom bashkë. Këtë kështë në edhe e në njoftu para 12 vjetëve në turne, në koncerte. Edhe janë bua koncertet ka një mujë dit, i ke hi kejtë Gjermanisë, kërëtën se Gjermania e madhe, po. Edhe i ka pas krejt e stradën, kështu që kur ke posti Sinonin, Medën, Shkurtën, Shyretën, edhe këta reperat, ke mujt me bo një të prente në salë familjare, e të shtunën e ki bo në diskotekë, kështu që kemi najt ka 2-3 javë në Evropë. Si një falë në turneja, dhe kështu premte shtune. Edhe tash në karonë, disa mëromi mi pas vitin e kalumë, se qepa të më kongën bashkë. Po, unë se preferoj me konë bashkë në koncert, se
përzien të fonca të dhe këmë rejten, kur të hinë kështu në garderob, backstage, i thojnë, adin, vinë të qika, adin, adin, bërë një foto, adin, kur të shojë Norën, mani, adin, ose foncat e Norës, kur të vinë, a bërë një foto, të gjyshtë, ju vjen keq, kur të shojnë, adin, bure gru, po. Adin, si janë shlirë. Po. Edhe publiku përzit, mundet me pas provokime, apë këpëtën a i sena, ose na vish një kange, kënojmë bashkë, ma ndi, se cili kënë të vetë. Zone e Nora e vazhdan programin e vetë, po. Në ka rrë disa arme kënë bashkë. Mirë, në rastet kur po ustoni, se po besoj tash uhtimet po janë të shpeshta, ku rënë Renea? Kësh kujdeset për Renea? Po, Rene e ka një dado që e kësha përshëndet mirë jetën, se ka gja një kod të madhe për kalion me ta, edhe kujdeset shumë mirë për Renea. Rene shkën ditën në kopsht, po besoj. Më ndej mramje, kur kemi na, kur në zakonisht dimnit kemi të shtuneve, o të tojmë, jashtë, kështu që një të shtune i bjerë me konë pa neve, dilën, këthejem, qyshen flytërimet herët për Evropës, për në Kosovës, dhe për me shvizu sa ma shumë këtë këdina, po, po, ja bojnë të flytërime 5-15. Si bjerë shumë, po. Edhe verës, ku do që t'jemi, anë Nulqin, anë Saranda, anë Vlorë, nashta, kemi, po më nësultojmë vetë, si Nora, si une kom bendin, Nora ka DJ-n edhe ka sigurimin që e mërë me veti, edhe vuzisin edhe natën, kështu që nuk i bjen shumë atë qatë kohë është në gjumë, Rene. Po, a e mërë një në për ustime, po? Jo, do të diri tash s'ka ndu të mërë një... Ja, s'ka ndu me mërë dykon, është e vogël edhe është maltretim po lodhëm në atë mlajtë, leti mo, adë rrugë gjata e pa gjumësie. Ko me utu më jaftë edhe e? Po, bëllë, kërë të super. Shkojmë ka kuzhina, pa? Koha, tashti, të kaljojmë të ajo pjesa. Unë i thëmë shpesh të pjesa magjis aty. Se barku du të më mbush, diqysh. Okej, si ku zëndërum, po shkojmë e pak marketing, edhe po këthejmë me njëherë në studio të këshiru Qajko Sana të Roberti Anej, apo do këtë ajo. Shkuzërum pas bisedës super të rahatshme si në shpe me Robertin, no, me majtë temen, ka vendus me në ka du t'i qka. Po, prej ti nuk pres në rëkulli, po t'ka ju prej kalzoj drejt, se nuk është që... Ja, nuk është që... Po mënej, prej me e presin njerës, se une jetoj për me hongër t'i diqka. Une për veti. Ti ma shumë e ki nështë me kry si porcion se duhet me hongër. Po. Po, daldojmë në sens, kështu që të kuptohemi drejt, por nuk do me thonë që s'kish jetë mirë të ushqime. Ke thonë që të ashtë si një shokjemi është pak qështu me i plot edhe të ke tu hongër unë tona. E, po, për shë? Në të në qaqë, adin kur të shetë tu ja për unë kamarjeri ushqimi, një farëgzimi, adin po. Unë e kom pasion ushqimi. Shumë mire ki, unë ushqimi e kom veqë duna me hongër, adin si 70 vjetë që mina me fitness, me palestër, dyqysh me bëmës me hongër, nërvëz bëna. Okay. Muskulli i të trunit, amërsh qem të skimi dhe ona, din, edhe shumë problem një alisin. Në këtë rastin të temë që shpi bjen tash, po. Në më thonë të une muskullit se egzistojnë, po që shpi bjen truni, që shpi bjen me muskullit. Lukët, të thonë. Po. Ja, po qashtu është, adin, si jam fort edhe kur s'kam bo problem, adin, ka fëmi ashtu që kam bo problem shumë i përmë, qka, qa ke bo, specat mushne, ej, vëlla, dy, kur s'kam bo problem. Qa t'kanë si të para e ka unë? Qka, këta që, se mos. Mi, se mi përmele, diskutume dhe para emisionit, bu me karbohidrate, më s'kmi përzi me proteina, anej, gnej. Do t'mi përzi, po mëne, adin, do t'smur është i me hongër vish mish të ankohën proteina, adin, vynë, trupit i vynë edhe karbohidratin që jenë, dhe me pasta. Për këtë rast? Për këtë rast të qëto e këtë përzirë. Një pasta me rajbosë satë. Se këto i bëj edhe ma shpejt, edhe ma letë. O, mishnat, këto se anët kam qef të profesionisti. Një ato keshë. Një ato tak lekën, tak vërekën. Qashtë të t'lutë natë. Qështo, po edhe një salatë. Rukolla me parmezan edhe me domatinë. Dhe me thonë, një salatë edhe një post, një post me sos të kuqë. Këtë rast një makaron me sos domateve. Sos domateve. Super tletë. Super tletë. Oshtë sos i gatshëm, po na jashtujmë edhe të domatini. Domatini, okej. Bëllët një farë. Super.
do këtë të manatë vironi. Jo, vësh... Vësh jem të ju këqyri seri, do të të rohda këmur. Bash, të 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 këqyri që ka përdo një me, në befasusat. Që të pëndohet që jo do të do ujë. Po, ujë që aty, edhe ja nisim, është që me plinash. Dhe përra e me kërë, që me plinash. O me veza, që ta? Mirja ke bo. Mirja ke bo, dhe e sot... A do me bo salatën, a do me njerë me nisë me... Po, me qesën e po, start dhe e sot bonë, se ke të menojnë që... A ke po që shkrujnë për paketime 7 minuta. A ke të ranër, ranër, po e di e di. Që, palali gotë, për me shite ka rato. Po, shpejt. Po, dhe e 15 minuta. E lypë. E lypë. Po, okej. Kështu që i qesën e po, start ka dalë ka dole. Sa në zetë ujë. Dhe sa në zetë ujë. Gjitha këtu ultime, e përmane edhe Shqipnin, që një kod gjatë ke qenë prezent Tiranë, Nora sa ka qenë po. Dancing with the Stars, të zga boja, po? Dance with Me. Dance with Me, ja. E klonit. Okej. Okay. Aja tjetra ka qenë tjetër televizion. Po, të regoma tash mësë jemë të ushqimi, a kina i restoran, apo kuzhinë preferume që kudo që keni koncert, ose kudo që keni turne, ki qef me shku me e provu. A kofta ja një hamburgera, qa do kohë? Qashtu, qashtu. Se flasim për Shqipni, jo veç në Tiron, po ko jo në ndurë se në do vene të Shqipnis, ko që do restoranet mira. Krasim e neve këtu. Na i mëngec, diçka e na met. Po mënoj, u gjullu ku gjo mirë. Ja, mirë, po, këthe jëmë tash në flija. Shqipnia po, ashta e kanë pas ofër Greqine, Italine, jo ndalë ma herët e kanë punu në për restoranë. Dhe se qëta kuzhinjere në këthyta, qëta kuzhinjere në kanë investu, kanë hapë restorana. Flasim për një tre restorana në Tiranë që edhe bëllë këmë shëti të tjetës të ndëveq, përsa që ma mirë se France, ma mirë se në Italie, këmë provu edhe pasta edhe ushqim ditit, edhe pizza. Po të që ma mjes dhe n'Itali. E në që dojnë italian dhe kanë qpike, e kanë pizën mas pari, që apo dhjën e... Jo, ndo studime që thunë për shqiptarit është pizza. Ashtë zote, edhe makjatët ma mjes dhe n'Itali. Kanë thonë vetë karabinierat, kanë thonë vetë Prishtinë, qka ju bojnë? Zemrën, zemrën një atjesin ato. Zemrën, zemrën po, dhe që a këpa ku përthojnë. Ta doktorat përqesin makjato, në më tonë ketë njerës që kanë studiu e kanë kry fakulteta për bojnë makjata. Më strabitëm se përna përvlion. Okej. Kështu që... Njetë në kohë dërë në shku dhe me salat? Po, po, dheri sa të... A duhet një... E mbyni enë për salat, po. Apo dojnë ma të fillë kështu me përzi, apo dojnë qështu me... Apo dojnë direkt me servu? Po bojnë shumë, se nashta që ju kini hangër, dhe nashti këto përbojnë mis... Një pipi kështu garanti kene. Po, kemë, kemë. Që kjo është pitë mirave? Pitë mirave dhe mashallah ku ka e mave. Ta më në ti. Po. Që që fecë Shqipni më nëshë me hongër ka gja mirë. Shqipni edhe unë e për vitin knakët. Jënë do vene që muj me thonë edhe unë njëjtë si ti gatujnë shumë a mirë sësa shumë restorane në Evropë që unë më gjithë. Edhe neve nga haradhe me dhuratën, shëtisim buku shumë edhe shumë kuzhina ndryshme kemi i provu e vazhdoj me i provu. Veç nëse flasim për steak, Për steak nuk hinë, përbinim. Në është ta kum jetu në Amerikë edhe një me... është diçka tjetër. është diçka tjetër, ojme. Zdi që a i bujnë. Zemrën më të madhe ata. Definitivisht, për steak, adi për mission, sidomos në New York, në Manhattan. Qa kemi gati, ujnë? 5-6 restorana që jënë prënorjen shqiptar. Edhe i kanë në downtown Manhattan edhe shkojnë shumë tira publike. Amerikanë u shqenë aty edhe Ashtë një Benjamin Steakhouse. Benjamin që sa vjetë benzene e porë. Dhe këmë pa. Së pa qëtë pa, shumë sa dushjen. Kështë ishti këto këtë e këtë e këtë. Edhe... Pregadisin te për mirë. Ule, së më qenë, në Amerikë, dërrata ka qenë, po Benjamin Steakhouse ma ka rekomandu dikush, edhe ma leja këmë po follow në Instagram, edhe... Tash, po thujë që gjdo ditë, isho ato steak ato stilat edhe, nuk më ngon një like. Edhe, tash se di, janë edhe shumë lojet steak-a, dhe dinti e ki. Pa. Ishtë një qep atëm provu Japanese steak. Japanese steak. Japanese steak.
Po flet për ato mishin e lobëve të masazhuara. 600 dollar për 2 persona, po 600 dollar për 2 persona. Sa kanë mujtë me kona të një 600 gram mesha, dhe? Së pëtëm se di që ka ju qesin, po së më gjimë shtë, se na abit mua bet, së di që ka ju qesin, që a i bujnë, që a që shëshën, që a që mirë dhe... Edhe kur ti thu medium, ose medium well, ose well done, i kanë ato, dhe së pëtite na, di që ka i thu well done, po, shkën të arresh, stërpik gjotë, ose të arresh, këshëm, adhe, po. Zdia e kanë mishin shumë, po për steak Amerikën së ndrejtë. Mirë, tregon pak për ushqimin e preferuar të Renés. René, edhe tia... si qdo thmi, ta sos në telën. Oh, okej. Okay. Ja, po më nëmi adin me largu, po më ne më smidhon shumë sheqerna, po s'ki qa me bo thmi. Po. Edhe pse... Ale dhe pak. Kjo dado, po jo dhe jo, kjo dado i kam su, do të është Pekin, internet, YouTube. Kipë një, po, një ashtë shmi jo si. Vaj, e kom su këto në internet, të ishën, veç hargjën vaj mi qitë. Veç është një një qita. Po, e qitë vaj, pa ka s'ka një. Shqiptarski. Po, veç shqiptarski, po. Këtë s'kish nevoj vaj dhe me këveç po hargjeshë, zë gjëna është me qitë. Se jena mësuna. Jena mësuna, jenon që mësë më kapi. Ate mësë më kapi këto pastat me zvete. Unite gati pak qështu mi përzi skapën kërë. Krypa i kem qitë? Po. I kem qitë kërë. A si sova kështu në mënyrën shqiptare kështu pat pyt? Të kazë qyshe bëj une. Oke. S'pe bëj shumë të madhe. Oke. Parmezan djatë kështu nuk e kemi ato kështu me të sopat moja. Për sot e kemi qështu që... Të blumë. Si të blumë. A do në me marrë në si me dorë qështu peqes. Se të besë që... Pas kuzhinierët nuk përdurim. Ja, edhe sësht përdurim. Edhe sësht mirë mu përlo me kamarje. Edhe mi thonë qau kjo punë kështu anekni se beso që edhe vjen dhejte. O dhe që i vjen i nati kuzhinierit. Kushke me qaj, sa i kipon shika nga duko. Pështin ka pa. Ose na i qizburgera një se kjo mire me ratë copën e bukës në madhe. Ja, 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 ja. Unë e zgërdit në heqë. Kënë do njerë si gërdita në kështë që mështë të teprojnë, ase... Jo, puna e dorëzave, puna e dorëzave, kështu... Qo përde, atër me marinu? Po, pe lojmë që su njerë të mira me pasta, ukri. Ane, super. Këto, ape din që është këshyret pasta... A o zita mana jo, adin? Gjys. Nëse ndohët në mes shumë let, dje që e ke teprunë, nëse... Së po di që a me thonë, i kësha lënë edhe pak se edhe forta e nga lotë forta e. Super. Une e marë më ndej. Oke. Okay. Ana që shithojnë asaj një... Po, me kullu. Me kupon, po, kullu, po. Okay. E marë një gotë të vogël me pas një qëka ne kështu së të kafës ose qëfar dhe gote. Po. E marë ujin që ka vlu, që ka në shu pastat dhe të atë langën, edhe një gotë vogël me qatë langë që ka në... që ka të kodë, e përdojnë që mësasa kuptonë që edhe e nëzhenë pakë edhe ka emonat shien, po. Ma e langë shme. Pak rrush nuk në rrushë, së të bërë keqë kore që. Njësë kutinë. Edhe pak e lonë. Po, Robert, të rrushimet tradicionale që i kemi, po i qujmë të ashtë tradicionale, se tu njësë pe i brumna dhe këto tjera, a kisha këmi hangër, a jo, ashtë ashtë... Une, si të pysin krejt, atë të shumën ashtë ashtë në fitness, une shpesh ha, më bjen puna, për mënej që uthtojmë edhe më bjen me hangër fast food shpesh. Okej. Edhe nuk rrugë nga qatë shumë që shmenoj njerës, po gete hargjë edhe me fitness, edhe s'muj me zgjela, po këpëtan, ki me uthtu, s'ki ko shumë të ashtë i mullë një restoran edhe me po. O, McDonald's që ka të qëllon për para. Edhe këtu në Kosovë, së mëjnë anë atash me mi nalë krejta, dhe në nërrit me qebapa, në nërrit me pizza, me bureka, me qapodijun e pitën, shpina një të mirë, me rronë të të qkoqin. Mande, e ku në qenë në Tiranë në Kerë, tu klubi Tiranës, në radio, së përdi cila radio ka qenë. Radio Maria. O, jo, e Maria. Veq që ajo të bëna ne në autoban. Po, jo, bashkë ndalje Tiranës,
edhe i shkon tema për këta që sheqeri nuk jurinë në trup. Hajnë sa do amëll edhe nuk jurinë aki. Po ato që jënë do mytën të hongër amëll edhe nuk... është ish dhurat për zotit, edhe genetike ish pak. Yes. Të gëthë një steni. Po, e t'jallë shuva zonin, e ngejsha me dhe thash, e buna ma një story në Instagram, thash, une e gjeta qa ka këna fër një fër një steni, thash mytna të hongër, baklava, të lumba, tri lecë, gjithë qka, edhe strashna. Edhe a kom, edhe kom 40 vjetë, dhe nëse kur je i ri, hanë gjithë qka ta blun. E blun, po, me ka shtu që, s'ja sheqernat i Simonën trupi qëtë ku me ditë në qka shëndrohen ato. A dikush një copë qokoladë me hongër, ose një gotuj. Ka edhe për atyre që veç me këqyrë qokoladën në gotrashë. Këto që lemu me hungër. Po besoj që qëtash se... Wallahi... Nëse dan me provu me një farë... Një atë forte, halo. Hajde pak. Hajde pak. Që kjo 7 minutë që... Kjo 7 minutë që dojmë, po 7 minuta. E... Po edhe normal të thash që mas fitneset e lypë që është të trupi në hopë peshkë. Dyherë njoft pull, dyherë njoft edhe dyherë njoft steak. Okay. E qashtu një copë bifteket e përzime e kombinoj me pasta, arabiata, pak djekstra, dhe me karbohidrate me protein. Oh. I lypë qatë po, kohë, trupi nuk mundet me funksionu pa karbohidrate, se karbohidrate shëndrohet në energji, trupi pa energjis, nuk i që është funksionon ashtu. Qashtu që shkoj adin pullën me orez, peshkun me perime, edhe njëherë njoft, naj dile, naj pic, me të qkyje. Ultra all inclusive. Më gjezin e ha me bukë gjez, me margarin edhe me mjalt. Mjaltës kështu nuk i kikon, s'di si fmim ka me që është, edhe me qumsht ftaft. Më gjezin kom qef shëqera, këto më amil. Po. Edhe minjer mas 2 ore, më i me hongër prap diqka ma rënd diqka naj, po, me shana i sen. Po pa më nxez nuk pia sigara, as kafe, as kështë kur s'me me dojnë pishpiz bëndë. Njërë që t'gjë mësuhën më nxez, qashtë të mojnë mësuhën më nxez. E më nxez e jo kresori. Po. Ka një më me nejtë pa dalë. E pi një protein edhe ja fos gjëmë. Ose pi shumë ujë, 1 litr ujë për asë më rëmë e flejtë. Të mamë deri adin. E kurse hanë më nxezin të hanë kitë me vonesi i hanë, edhe ma ne i kanë dumejt notës para se me ro me flejtë, ti që e përnë... E unë e qëtoa, që përnë një gjatë, në shëndrona në diqka tjetër. Ti si që është e edhe e zërë cigare, se ki problem. Ja, edhe një kafe. Kafe, edhe kafe cigare. Që e ta hupë... Tonë ditën sa kur qënë? Ta hupë është të fëdhish. Tonë ditën që sa? Unë e ha 5 serë në ditë edhe aty në kogja ha. Së po di, këtë është të metabolizmit të që këtë fërgërë fërnisë të njëshë. Jo, veç, unë mendoj prapë që po thu ti më nxizi, unë mendoj prapë që është e orari, ma shumë. Edhe orari, po. Se orari lunë ka gja rol, e mëson trupin, organizmin të ndë me ushqy në kote duhur. Gate? Pa i po, valla, si kësha bo ma shumë. Ta është po më vynë si një farë lëj, po. A donë unë me tasë tu? Më falem birit, shumë vesh në bynë mësara që e gota me mush me ne. Qa unë e ujen ta... Po, se metën këta, super. Një sekund, komendu pak për këtë punë. Që tu ati këtej këtu prap? Po, që të lirësht. Një sekund. Qështë? Ujen ta këmë lënë që tu? Këtu, unë vynë për që të fërterin që të pak. Jo edhe shumë. Me vaj është. Po që ato e ka vajnë, e ka krypën, edhe pasta që e ka në qu. Super. Që është në qu të një intenzitet të vogël? Në marri me qëto së është problem, se në është të kina me përzi. A ki nevoj për me në mesa në qëtë fazë? I ka kjo sosi, për mërë i ka kjo këtë të vetat, edhe janë i mojnë pak me... Kjo është e në shuta, po? Që ta është që me nejtë në zetë. A gatun shpesh? A përmendoj në kuptimin e pastave, ushqimeve që janë ma të shpejta ndështëta? Po, thash më nxezin e bëj vetit, ja bëj më nxezin edhe... Pas kemi mjua, se me kurhon me nxezë të nërë, margarin, vishë kom shaf me... Gjem e djathe... Me gjem, edhe përzim e gjelët. A e përzim ti me gjelët? Po, unë e desë me përzim e gjelët. Interesant, që është të dhe nora ka qemi përzijat në kretë.
Unë e për veti e kry me omël, e kry me gjendë, mu i më hongër një venë sytë, katër venë sytë, me djathë, me një qaj, edhe mu i me dalë vanin në omël. Ja, ja, me si hajë. Pa e boni pa usë 2 minuta, e kundër ta që nga, e njëta është menjeve, është e veqë është e kundër ta. Ja, ja, unë e kom qef me i përzi. Kom, që a unë e s'kom qef me i përzi, për shambull, si fisi. Ja, djathë me margarinë edhe me këse, ta shkuo që. Po, a? Tash mës nabuon shumë me sot t'gatë shumë adin. Ja, qes edhe qëtu edhe. Pak flash. Po. Edhe doken ma mirë, se kena në shumë që kjo është, a? Po, dhe që e lëshon ma poshtë, jo. A, që këtë jetë, okej. Se kjo s'ko nevoj me nabë ljuhu, vesh me nanejt një farë. Ka po akon. Haj. Që se kjo dhemi edhe me nabë levasu, ka ne? Po. Këtë që qëtu pasta është mirë mës me nabë, se këto gjitëm. Ja, mirë, super. Këto janë gatshme stashme. A do me marinu salatën, se këshim shku me marrë me disa pamjet salatës. A, po. Po, da. A do me marinu, shku me marinu salatë. Vaj u lirish ajo, që kjo është balsamik? Me duke shumë bukur. Po. Rukoll, rush, i teron, domatina, edhe parmezan. Ti shinkon të copat parmezanit, kështu adin pak si ma ishdok në ashtale ma mirë. Ja, dhe kjo po duke shumë bukur. Mirë po duke të. Vaj lire, uzun, balsamik. Qëto sajrë të qesë në salot, pikna t'i shka. Dhe gjithë mund që dhe me ne këmish të bonë. Ta manë, që me vullos. Që është që, që tu këshin, a pëdon me, a ti krybe dhe pasta, a pëdon me salot. Me salot, po, u krybe. Oke, shikus drumë, përshkoj me pangjet e resetës parë, para gjillës një salot, rukod me domatina edhe parmesan. Edhe rrushën e tërën, ja këna qitë, po për për pjashtojnë pak qëtu për mi. Ne t'jam lënë marëm, në shëtë jemi përësit ke... Po, hamburger pleskavice dhe mani, a shike që është pala unë, si jam është kësë një me t'ja bua, t'ja përkët e ke... Mleja marëm dhe ke dhe me një dyka qika t'pullis. Aja, aja. Mleja marëm. Mleja marëm. Okej, po shkoj me pami edhe se të spak. Qëka është koha? Salata? Salat verore. Salat bashkë verore. Êshtë të ma në ku? Êshtë ta mu dokë së dokët, ku me ditë si ne për restaurant qyshe e dekorojnë. Ja, ka lullashme për ma shkoj. O, Robert, ma herët pytëm si pëndi është ta si në shpe, apo? Po. Që që dhe salata është si në shpe? Salata si në shpe. Qysht? Pasta. Okej, ta shkoj të zinë. Një realisht. Një pene apo makaron me sos domatëve. Me sos domatëve, po. Super e letë. Kjo është një porcion, a? Një porcion, po, po, normal, normal. Shto që sos kanë fillu me nau kapë me zveti, makaronat. Që ja ishin përpora me keqap. Me keqap. Me keqap, edhe të mërdhishin. Mive, apo më pëlqen, po më nëjë si shusni, këna avacu shumë edhe në shqime edhe në shumë sana. Adhe nuk bërë me arru që që një vitë. Thashe edhe mërmolli shumë shpeshe dhe shkejt e mami mërmolli për një supë. Mamit, nonave tona që kam bu përpora ngrutani. Edhe drekat, po mëne ushqime tradicionale, adhe një mirit me to. Jo, së më një shumë. Njo, thashe pashku me hongë një drekë. Pashtaja nuk të marrë shumë, adhe se s'ka shumë meshe që po dita, po... Do specat mushne, do... Deldiqka, do bode, bode... Kalzon, në Amerikë, 6-7 vjetë ke jetu? Po, 7 vite. 7 vite, po. Në Amerikë, shku gjatë luftës, si refugjat, dhe ku morën shtetësin me njerë mas 3 viteve. Okej. Jëmë në shtetas Amerikanë, ku më jetu në Illinois. Okej. Oshtë Chicago. Një 4 minuta për Chicago, s'pi downtownit këm jetu, 6 vjetë. Edhe më ndesim, mora në shtetësin, këthejma në Kosovë, bjen me shku 3-4 vjetë. A shkojnë me qërpat, mërmolli? Pala po mërmolli, shpesh shokë. Se 6 vjetë me jetu? Shpesh shokë dhe ondra,
që po ma marri në shtetësina, dhe... Si? Aja, s'po vjen edhe si të jetu mu, të jetu në Kosovë... Ne s'të jetë biletat. Ne s'të jetë biletat. Merë, bodhën e dhe që kom u plak atje. Se di që ka ndryshe për Evropës, gjanë gjithë që ka jenë Amerikanë që jenë... Shtë ti be punë? Valla po. Edhe s'të vetë kush për kajt, një që ka jetë e kje. Ma në fund janë e zëmë në ndoshtë edhe se zëtranë. Pa, pa. Jo, pëmë gëma. Robert, a e synon të regu në dokumentar? Ja. Pse më re? Lej, për muzikë së është bënë kërë, në sëpërt në është adin mosha. Mosha. Po në muzikë zdo me thonë, edhe në mundësh edhe me 50 vjetë në rezë. Po, ja, që tu me konë, jo i pari, së thëmë, po me konë mes 10-ve, është okej, okay, se me shku atje shumë të me pas fatë dhe së përdi. Ashtë ta muzikën që bëjnë, të kisha metë në muzikantën, në piano. Si instrumentist. Si instrumentist, pa kur farë problemi kisha mujtë edhe atje me, me vazhdua. Dhe. Edhe kom pas oferta dhe me vazhdu atje Akademinë e Muzikës, se me animojshin që të në fillim si refugjat që kena shku dhe kom pas mundësi me vazhdu atje Akademinë e Muzikës për piano. Ha. Po jom këthy këto dhe jom shumë i knaqë. Si bjen për shmanë që i këthy? Ja, kur veç. Qëto e në gati, ma shumë s'kem që ka i... S'kem që e tjera ma shumë. Që e tjera ma shumë. Një recetë super lehtë, po edhe kjo një kosisht dërore, se po, kështu e lehtë edhe... Besa besa po dalin edhe dy porcione, që mësë me mush. Po, mësë me mush shumë. Po, fes... Ta është në rata me këtë... Po, vishë po, për pasë në rata. Po, mërë pak me regullu, me regullu, aty këtu edhe nej domatini. Po, domatinat mund dhe një me bugate, nëse do një. Po, kjo mundet... Tash, e kemi salatën me rukolla këto, veç shumë letë kishë mujtë edhe me u dekoru edhe me rukolla. Mi dhëmë pak të gjelë bërtën. Qefes. Nga kushinjera si jem, po me orë puna mund tu, anë e sen. Dim me gatu. Mirë. Drota duhet? Pak, miq pak, po më duhet ka për dekor. Arë që shto? Po, si i kam rena jo bashkë me sës, pa to tash jenë edhe në zvoglu edhe po. Qishto? A ban? Super. Shumë në panje, po. Platës dytë. Se, ira, po vjen shumë e mirë tash. Me a ban edhe mos me shku heq. Fresta, me domatinat fresta, edhe me sos domatëve. Super e thjesht, edhe super e letë për këtë këto kohë të nxehta. Të berën shumë shpejt. Po. Shkoj me panjet. Dashët e njësën si shpe, e patëm dy recetat të mësafirit tonë Robert Berishës, i cili me plot pasion dhe knasi në i gatoj, edhe familjerë, Robert. Ska përse familjerë se për juve që më një mutë ka pak se u habit që më habit. Po, qëllimi është... Se më zdo rata pak me do dekore me dhe sene. Qëllimi është me gatu, po të njëti në kodë me bom habit, që njëzdit me na këqyrë me plot koreshtë. Gjashtë është. Edhe mundi si në shpe. Po, definitivisht si në shpe. Faleminderit edhe për me, unë të uroj suksese në projekte të reja. Faleminderit edhe juve suksese me emisionin. Po, po, po. Faleminderit për ftesën edhe përshëndes gjithë teleshikust. Teleshikust. Emisionin si në shpe. Faleminderit shumë Robert edhe njerë shumë suksese në karierë. Faleminderit. Je i ri në karierë, por besoj që dhe tjesh gjatë. Se je punëtori marë, po me shumë një dhe pëtjirëve. Bëje me dashni këtë punë. Kështë të bënë me dashni një punë. Dorë zotit ta kishë një të në fëllimisht edhe... Bashkë kishë ola. Falëndirë shumë. A po përshëndetëm që të Mirë, atërë që kusë të dashur, kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për ju sot, apo jo? Po, ju është e tëra. Na për ju falenderojmë prej studios emisionës si shpejnë në Tribunal Channel. Në vazhdim do t'a kejnë me storje cilën do t'a realizoj gazetarojë unë Ekzona, por
Krejt në fond, falenderojmë edhe sponsorët tonë, të unisë prej Appetit Group, Elkos Group, ETC, Egi Group, me P&K produktet. Shio djathën e vërtet 100%, shini Selman Kacin, butik Komfortesa. Selman, së në këtu, Selman Kurfis, që shto? Mos në lorë zoti, papa. Ju lutem, diqen historien, ndërsa ne këtu në studio shihemi javën që vjen në orën e zakonshme 5:15. Ciao! Përshëndetje, jemi për restorant të rrëjde. Unë jam Artoni, sot kemi përgatitur një mish pule me perime në Shkop. Për këto nevojitet mish pule, speci kuq dhe qi. Fillojme me përgatitje. Thank you.
bërë goti, filloj me servu. Dhe shëshërojmë me qepë. Të pregatitura për më herët e në të maninume me dhez dhe prezët. Recepta për këtë javë, unë jam Martoni prej restorant Orkide, shimi javën e tjetër. Ju përshëndes. Emision u mundësuan nga